Rikthehemi në Kosovë, ku do të flasim tani për situatën me pandeminë në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit është shënuar një rast i vdekjes nga infektimi me COVID-19, derisa janë regjistruar edhe 303 raste të reja të infektimeve. Derisa bëhet thirrje për vaksinim, ajo që është evidente kohëve të fundit është numri i vogël i fëmijëve të vaksinuar nga mosha 5 deri në 10 vjeç. Madje në komunën e Fush Kosovës, deri me tani asnjë fëmijë nuk është vaksinuar me dozën e miratuar pediatrike. Ndonë se është miratuar vaksina për aplikim të fëmijët nga mosha 5 vjeçare, në qendrat e vaksinimit ka pak interesim. Profesionistët shëndetësor deklarojnë se duhet bëhet më shumë fushat vetëdijsuese. Në Fush Kosovë nuk ka pasur asnjë rast regjistruar apo interesim nga prindërit për t'i vaksinuar fëmijët nga mosha 5 deri në 11 vjet. Tash një muaj jemi furnizuar edhe me vaksinën COVID-19 me dozë pediatrike. Do thot për vaksinimin e fëmijëve prej 5 deri në 11 vjeç. A ka të interesuar? A keni bërë ndonjë rast që është vaksinuar? Deri më tani, domethënë në këtë periudhë një muajore nuk kemi asnjë fëmijë vaksinuar nga kjo grup moshë, domethënë nga mosha 5 deri 19, por që presim sigurisht që ende të shtatë ka nevojë për një sensibilizim më të madh. Ndërsa në Prishtinë numri i fëmijëve të vaksinuar me dozë pediatrike në muajin e parë nuk arrin as 10. Edhe pse vaksinën për vaksinimin e fëmijëve nga mosha 5 deri 19 vjeç e posedojmë vaksinën kundër COVID-19 për fëmijë pediatrike, domethënë deri më tash 6 fëmijë janë vaksinuar. Kur ka fillu kjo vaksinimi 5+, është ka një muaj? Një muaj, më shumë se një muaj, pa. Madje stafet mjekësore që punojnë në këto qendra bëjnë me dije se edhe këto raste që janë vaksinuar, ata e kanë bërë për çështje të udhëtimit. Por në Ministrinë e Shëndetësisë kanë thënë se janë qindra fëmijë të vaksinuar. Në përgjigje në këtë institucioni, dhënë RTK-s thuhet se janë vaksinuar 200 fëmijë me doza pediatrike.